Viti 2018 mund të jetë një shans për integrimin e vendeve të rajonit në BE. Gjatë një takimi në kuadër të Këshillit të Stabilizim Asociimit, shefja e politikës së jashtme të BE-s, Federica Mogherini, i ka shprehur këtë angazhim ministrit të jashtëm shqiptar Ditmir Bushati. Jemi dakord që viti 2018 do të jetë një mundësi unike për rajonin në tërësi dhe Shqipërinë që të përparojë në rrugën e integrimit. Jam e sigurt se presidenca bullgare e Bashkimit Evropian do të punojë ngushtë me rajonin. Jam e bindur se Shqipëria mundet dhe do t'i përdorë 6 muajt e ardhshëm për të bërë hapa kyç. Shefja e politikës së jashtme ka vlerësuar reformën në drejtësi si një çelës shumë të rëndësishëm për integrimin e Shqipërisë, ndërsa e ka vënë theksin tek sundimi i ligjit në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kjo reformë është një çelës shumë i rëndësishëm i integrimit të Shqipërisë. Është një proces transformues dhe që shërben për shumë sektorë si biznesi e të tjerë. Këtu ka shumë vend për përmirësim për të arritur potencialin e plot. Prandaj kemi dhënë rëndësi kësaj reforme. Diskutuam edhe për sundimin e ligjit, luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Duhet vazhduar në këtë drejtim. Në konferencën për shtyp, ministri Bushati u shpreh se viti 2018 do të jetë një vit vendimtar për Shqipërinë. Konstatuan se bashku që ka një proces të konsoliduar të zbatimit të drejtave dhe detyrimeve që buroj nga ky proces. Presim që 2018 të jetë një vit vendimtar për Shqipërinë dhe ne besojmë se hapja bisedimeve për integrim do të na ndihmojë. Reforma në drejtësi është një mundësi unike. Diskutuam edhe rezultatet e arritura edhe për luftën kundër krimit të organizuar. Edhe këto rezultate janë një produkt i përbashkët edhe me agjencitë ligjzbatuese evropiane. Bushati theksoi se gjithçka që është bërë derim tani dëshmon vullnetin e Shqipërisë për një bazë solide për të ardhmen e vendit dhe në kuadër të negociatave.